Edhe viti 2018 e gjetje të paasfaltuar, ndonse ka shumë vite që banorëve të Drishtit u premtohet se rruga do të rregullohet. Gropat dhe balta janë të pranishme, ndërkohë që gërmojnë në kujtesë dhe kujtojnë se kur u ndërtua kjo rrugë, por që më pas nuk u kujdes më njeri për të. I herë si ta Drishti ku është bon kjo rrugë, unë kam punuar të bëhet asfalt betonit. Edhe i for Çesfronit, edhe i for Nuridin Berlingut, kjo është turma kontribut vullnetar të tynit. Edhe të punëtorët ju bëri gjë drejtorëve, se janë kanë drejtorët e dy. Edhe e kanë ashtu i herë pjesë. Atëherë ka anë në pjesën kontriboi faktikisht kooperativa bujqësore në atë kohë. Edhe kjo është asnjëherë marr ndor më. Qysh në 87-ën që janë shtruar me partinë e punës, nuk ka vënë kush dorën te hiç. Absolutisht. Ka kanë në rrugë më të njëra të fshatit. Në zonës pas rips. Sot as ka vënë dorë karkush, as shteti, as komuna, as bashkia. Drishti përfshihet në njësinë administrative të Posribës, që është inkuadruar me bashkinë e Shkodrës. Përveç se kjo rrugë shërben edhe për shllakun e Cukalin, lidhet edhe me një zonë turistike mjaft të preferuar për turistët e huaj me kalanë e saj. Kjo është bërë një katastrofë, më thonë, më mirë. Këtu as mund kaloj me motorën, as me makinën, as me bicikletën. Unë përdje jo më nënën, përdje gotë i ka këndi më palë makina. Se unë t'ju rritë për veti, a i pa frena, kam me t'ke. Bashkia është aja si nuk ka kontribuj, jo për rrugën, për asisën për Drishtin, nuk kanë kontribu, po për këtë rrugën i herë si është bo, Allah, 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 Allah. Ata theksojnë se gjendja e kësaj rrugë është e tillë, sa jo vetëm automjetet, por edhe qerret e kanë të vështirë të qarkullojnë. Tu me esë me qirre e me posë bezdi, që janë kënë dikur me partinë e punë me rrota dronit edhe të prishen. Pra na që e tojmë shtetinë, qeverinë, bashkinë, vendorë, në këtë rrugë. Ashtë prej i mjë sa banorësh. Nuk është vend si jana e ka 800 votusa. Kur vjen puna për vota, vjen vrap me kutinja. Të tonë, në fund së bojnë nësë në zjanë botë. Për nësë që popullë të njështë ka me dishu. Për nevojën e rekonstruksionit të rrugës së Drishtit, ka shumë vite që flitet. Ndërkohë që janë bërë edhe 10 kronika televizive me shqetësimet banorëve të kësaj zone, por deri më tani çdo gjë ka rënë në vesh të shurdhër, ndonse nuk është më shumë se 5 kilometra nga qyteti i Shkodrës.